Që ndosur kësa herë në qytetin e Pogradecit, në qytetin e Lazgushit e Mitrushit, por edhe të Tasos. Anastas Kostandini, çdo cep të liçenit e qytetit, i e pjet në telajun e ti. Ne do të bisedojmë për vuktimin e ti artistik i cili zofil pikërisht në magjin e këti qyteti. Kjo është qoshja juaj e preferuar dhe përditshmëria juaj nis pikërisht këtu Taso? Po këtu ka nisur jeta ime, sepse mahalla ime është shumë afër këtu. Mund të them që është 40 metra larg ose 50 metra larg. Kështu që gjithë fëmiria ime, kjo ka qenë një oazë vërtet turizmi i vjetër. Këtu vinin shumë turistë, vinin shumë intelektual, vinin pjesa e ngrehur, si thua se vizitorëve që vinden atë kohë, edhe ka qenë një oazë jashtëzakonshëm. Por këtu vinte edhe vangjueshmia. Dandur, pasi rinte një natë në hotel atje, disa natë në hotel, pikturonte, vetë hoteli ka pasur dy piktura të shkëlqyera. Pogradecit vjetër. Pikërisht në këtë qoshe ku jeni ju, ka bërë vetra piktura ai? Po, ai ka pikturuar shumë që këtu, që nga ky breg. Ky ka qenë një breg shumë i bukur, tani është ndërprer me këtë shëtitoren, domethënë bregu natyral, është përzier me një breg artificial, të themi. Por më para gjithë bregu ka qenë natyral. Edhe ka qenë një gjij i ëmbël ku shtëpitë vogla të Pogradecit pasqyroheshin ujë. Kemi përballë Shënaumin, frymëzues, pamje poetike. Tu kemi pikërisht barka që karakterizojnë. Kemi përbardat. Kë poetizëm të madh ky qytet. Edhe besoj që është shumë frymëzues dhe ushqim shumë i madh për një artist dhe për një pikëtar. Po pra, si mund t'i ikish nga këtë vende? Unë nuk e kuptoj dot. Është e pamundur. Kjo të ka mbajtur besnik të këtij qyteti? Dëgjoj, nuk është shumë e çuditshme fakti që unë ri këtu. Ka shumë pogradecar, mjaft që i kanë të gjitha mundësitë që mund të ikin prej këtu, por nuk e lishon qytetin. Çfarë e bën të veçantë në këndvështrimin tuaj artistik dhe shpirtëror këtë qytet, Pogradecin? Ky vend, domethënë, është lindur për piktorët. Nuk diskutohet. Impresionistët francezë dhe gjithë Europës, nëse do t'i ishin këtu, edhe mjaft prej artistëve të njohur europian kanë kaluar, edhe kanë lënë fjalë dhe përshtypje magjike për këtë gjë. Po thuaj se të gjithë piktorët, garda e vjetër e piktorëve të mëdhenj shqiptar, duke filluar nga Mio, nga Abdurrahim Buza, nga Nezmedin Zajmi, Fotostamo, kanë lën veprat e tyre. Është e pamundur që të mos kenë Pogradec, si thua, në krijimtarinë e tyre. Ti mund ta shohësh gjithë liçenin në thellësinë maksimale. Ti mund të shohësh malet e Dibrës, mund të shohësh malet në thellësi të Maqedonisë. Sigurisht që Mali Thatë është një aks, si thua, është një aks artistik edhe shpirtëror i jashtëzakonshëm. Po dhe Shënaumi ka një historinë vete. Po, pa tjetër Shënaumi, sigurisht Shënaumi është ajo pjesa ekspresive, është ajo pjesa magjike, pjesa e një thellësie mendimi që ka të bëjë me botën njerëzore, ka të bëjë me historinë e Ballkanit. Por Mali Thatë gjithmonë mua më kujton, të gjithë pikturojnë Malin e Thatë. Ky është i mahnitshëm, është shumë i gjatë, ndan dy liçene. Që kuptohet, edhe liçeni Prespës është i mrekullueshëm, por jo më i bukur nga Joni. Ajo që më dallon mua nga shumë kolegë të mi që janë artistë virtuozë peizazhe që vinë në Pogradec me kënaqësi më të madhe, është që unë shpesh unë pikturoj edhe një Pogradec tjetër që nuk ka të bëjë me pamjen reale që shohin njerëzit. Është imagjinar. Po që është imagjinare dhe është një lloj refleksioni imi, dhe është që është pjesa se si qyteti vet shikon qytetin e vet. Më thënë, si të them unë, mua shpesh më duket vetja sikur jam qyteti, pasi brenda me janë prindrit, janë gjyshrit e njerëzit e mi, cilët janë qitë gjithë këtu, e gjithë se kanë vdekur, janë, do më thënë, dhe mua më duket një blasfemi nëse hiki prej këtu,
sepse në por në Poradec, ndryshe nga qytetet e tjera, të gjallët edhe të vdekurit janë pothuajse të përzier me njëri tjetrin. Pse? Kuteli, për shembull, e ka thënë një gjë të tillë. Vepra e Kutelit është shumë e thellë dhe unë e synoj atë në artin tim. Në pikturë? Sigurisht në pikturë. Gjithmonë kam thënë që dua ta përkthej Kutelin. Pa mund të përkthehet një botë e tërë, domethënë e dukshme dhe e padukshme. Por shpesh duke qenë se unë jam një njeri emocional, domethënë, marr përsipër gjëra të cilat as vetë nuk i besoj, po i dëshiroj. Stina preferuar në natyrë? Mos duket çudi po të them që të gjitha stinat janë të mrekullueshme. Vjeshta është shumë e bukur se më kujton motrën time. Motra ime që nuk jeton më për shumë kohësh, ka ikur e re. Ajo e kishte pikë të dobët vjeshtën. Edhe unë pikturoja shpesh edhe sepse ajo e deshte atë. E vërtetë është që të flasësh për natyrën nuk ka të mbaruar, por edhe thellësitë filozofike, koncepteve tuaja në pikturë të tjerë janë të gjitha që janë gjizur në studion ku ju jeni besnik i përhershëm që është studia juaj. Ne do të zhvendosemi nga natyra në studio për të biseduar për thellësinë filozofike të pikturës suaj. Me kënaqësi, shumë faleminderit për ftesën. Atëherë kemi ardhur në oazin tuaj. Mirë se u gjetëm. Mirë se keni ardhur. Kjo është shtëpia ime. Është bukur si një shtëpi piktore ku ka dekore të shumta, sigurisht edhe në dyer. Po, gjithandaj. Mos kishte mozaika. Po ka një mozaik, po që lidhet me botën time, domethënë me këtë. Kjo është qilari i verës, kjo është kazani i rakis, ajo është si thua kuzhina e vjetër që gatuan kështu qullniki themi ne ose byrek. Taso, unë të falenderoj shumë që na hape dyert e studios. Nga liçeni tashmë jemi pikërisht këtu ku ngjizen mendimet e forta filozofike apo jo. Faleminderit që keni ardhur. Sigurisht po gradeci mund kuptohet edhe në këto dy anë, jo vetëm natyra, por është edhe brendia, janë njerëzit, janë aq më tepër në rastin tim që është studio. Studio është diçka mistike, një dhe intime. Edhe sigurisht shumë intime. Ndoshta është pjesa më intime e intimitetit. Ajo që më bën përshtypje është fakti që laskushin e ke të kudo ndodhur. Skulpturë e di që është e juaja, por në pikturë ju e keni hedhur shpesh. Madje keni ilustruar edhe në vitet 80 botimin e parë ti. Po, në vitin 88 është botuar për herë të parë libri në mënyrë prestigjioze i Lazgush Poradecit, mbas stepjeve të pafundme. Edhe është bërë një goxha vëllim brenda cilës inkorporuan edhe disa vizatimet mia, cilat unë i bëra me një pasion të jashtëzakonshëm, ndërkohë që Lazgushi kishte vdekur 2 vjet më parë, kështu që ajo ishte edhe një një periudhë ekspresive, edhe me një lloj ndjesie të veçantë, që i kanë bërë në këtë sens. Ju mbani shumë relikë ti. Un kam në duar pikërisht botimet të hershme që është i 37-s, kur Kuteli e ka lançuar si poet, që është gjë shumë e bukur, është Ylli i zemrës. Dhe realisht duhet të lexojmë disa vargje. Është vetë liçeni, është vetë Pogradeci, është vetë në studio juaj që ka atë poetizmin që karakterizon dhe që ka lënë shenjën e vet Lazgushi si hija e fortë e këtij qyteti apo jo. Po, është një bekim për studion tim të lexosh poezinë e tij këtu. Unë do marr një pjesë ku të më hapit ora. Erë Trëndelina. Se si m'ju lëndon dashuria, se si m'ju lëndon papushim, o lotët e syve të mia, o klithmës e tingullit tim. Madje, se unë përlexoj vetëm një strofë, keni dhe një shirit ku vetë Lazgushi, mund tjetë një relike shumë e çmuar, ka recituar poezit e këti vëllimi poetik, apo jo? Po. Si ka ardhur kjo bobin të kjo? Kjo është bobina originale, që është në fillim të viteve 80,
le zgushi mendimin e si thua është nën kujdesin e disa pogradecarve me të cilët bënte një ishte shumë i afër, si thua, edhe ndante shumë gjëra personale, themi, edhe ju besonte shumë, pasi le zgushi kishte një filtr shumë të madh në qasjen ndaj njerëzve. I quante falso dhe jo falso. Që këta ishin njerëz të tij të dashur, të cilët ai nuk mund të refuzonte dhe kishin siguruar një magnetofon shumë modest të një qendre kulturore dhe mundën të regjistrojnë mbasi gjetën një moment të përshtatshëm edhe për vetë poetin, që ai të ndiejë mirë. Që ai u ndiej shumë mirë dhe i ka recituar të gjitha poezitë e tij pa i lexuar, që të gjitha përmendësh. Janë. Po, kështu që është shumë e çmuar. Pikërisht këtë e ka pasur një këtë bobinë ka pasur një miku i tij i dashur, Thomas Angelia, i cili nuk jeton më. Që gjithashtu ka qenë miku im shumë i dashur, një pogradecar. Kështu që ne pogradecarët në atë kohë kemi mbajtur një lidhje, një lidhje jo të deklaruar, pasi jo të gjitha gjërat ishin publike në atë kohë. Dhe po në këto intimitetet që ju keni në këto studio të vogla. Po, pikërisht. Po intimiteti është në vendlindje. Aty ndodh gjithçka, gjithë misteri. Aty shpaloset gjithë dimensioni vetes në lirinë e vet, si thua, në liri të plot. Dhe u las jamanet ju këtë që ta mbani. Kështu që ma la mua, unë nuk mund ta mbaja dot këtë si një relike për ta përdorur për lloj-lloj gjërash, por me një shokun tim, pogradecar gjithashtu, është bërë publike dhe është hedhur në internet. Shumë që bukur. Kështu që zëri Lezgush Poradesit është i takon të gjithëve. Tashmë, nga kjo bobin, mund ta dëgjoj secili. Po, sigurisht. Dhe të ketë jehonën e bukur të zërit të Lezgush Poradesit, jo vetëm të shkruar, por tashmë edhe recituar poezitë prej tij. Po, dhe në këtë histori, kaq të bukur, kaq familjare dhe kaq intime, nuk mund të ri pa përmendur edhe një njeri jashtëzakonisht të dashur për ne pogradecart, për artistë pogradec, siç është aktori Mario Ashiku, i cili ka qenë regjisor në teatrin e estradës pogradecit, unë kam punuar me te, dhe a i kishe një ndikim shumë të madhë në bi Thoma Angelen, i cili zotron të këtë, por vetë Lezgush Poradesi kishe një, pse jo, ta përdor fjallën dobësi, vërtet për Marion, në me thënë, e deshe shumë. Dhe ishte edhe kërkesa e Marios që zëri poetit mos u mbiste. Megjithatë jeni lidhur në kusht, jo vetëm me kujtimet e Lezgushit, pasi ka qenë dhe mik i familjes tuaj. Po. Ju keni edhe disa kartolina të çmuara që ai ju sillte për festa, që i keni ruajtur më shumë, dhe ishin shumë të bukura dhe shumë poetike. Po. Ja ka dërguar babait tuaj për vitin e ri, kohë Pashkësh, kohë Krishtlindjesh. Po. Këtu ka edhe një pikturë nga dora e tij, apo jo? Që është ikon ba. Do të ketë bërë ai një akuarel. Një akuarel të tij, por mund të them për shembull që Lezgushi shquaj për kaligrafinë e tij shumë e zakonshme. Dukshëm. Madje edhe diplomën e tij në Graz të Austrisë e ka shkruar të gjithën me dorë, manuskriptus, dhe ti nuk e dallon dot nëse ajo është e shtypur në makinë apo është e kaligrafuar me dorë. Dua të qëndroj tek Lezgushi, po të kthehem tek piktura. Për misionin me të cilën kam ardhur, për biseduar, po dashje pa dashje është i lidhur në kusht qyteti, jeni i lidhur ju me kujtimet e mitrushit të Lezgushit. Ju e keni pikturuar Lezgushin dhe ka pozuar kur ju keni qenë shumë i ri, apo jo? Po, po, është. Si e si ndërmend atë, se e mbajnë për njëri të vështirë. Po, në atë kohë Lezgushi nuk ishte më i tillë, pasi kishte pësuar një hemoragji cerebrale dhe ishte shumë i sëmurë. Megjithatë arrinte të komunikonte pjesërisht me njerëzit, edhe vajzat e tij, me të cilat ne kemi ndarë Maria rinin tonë, e kanë qenë qytetarë të Pogradecit. Edhe kuptohet, njihnin miqësinë me baban, pranuan që unë të shkoja dhe të bëja një portret Lezgushit. Portreti që realizova unë për 3 ditë ishte pak i komplikuar pasi Lezgushi ishte mjaft i sëmurë edhe mua më duhet ta pikturoja sikur rinte në karrige, ndërkohë ai rinte shtrirë. Edhe pata shumë peripeci me atë portret edhe për shkak të përgjegjësisë shumë të madhe që ndjenja. Isha shumë i vetëdijshëm që po pikturoja një gjeni i cili po fikej. Ai jetonte bashkë me vajzat edhe me gjithë zonjën e tij.
me një zonjë nafije që ishte gjithashtu e smur. Por mund të them për shumë që ato 3 ditë kanë qenë të jashtëzakonshme për mua, edhe më kanë betur të fiksuara në mend. Mbasi vija në shtëpi, thesha, kam pikturuar 2 tablo. Kështu që ato do t'i mbeten qytetit nëpërmjet ateljes time si një memorie e bashkohësisë, edhe kohës kur Lazgushi ishte gjallë mes nesh. Ka qenë nga fundi jetës. Po, ishte nga fundi jetës. Po, ishte nga fundi jetës dhe ishte shumë i smur. Mm-hmm. Që megjithatë më kujtohet që ai fliste me të gjallët dhe me të vdekurit në atë kohë. Më thënë, nuk i dallonte. Nuk i dallonte. Fliste, më thënë, ishte disi i sugestionuar pak nga prania e një djali të ri. Mua më njifte shumë mirë ai, por isha i sigurt që në ato momente nuk më njifte. Nuk e bënte dallim. Po jo, nuk më njifte pasi ishte i smurë. Edhe... Ju e keni rimarë dhe në qendër të studios e keni një portret të ti, madje është si ndarë në 4 pjesë. Po, po, ajo është i bërë në disa filtra të arta. Mm-hmm. Edhe unë nuk isha shumë. Por nga i desha ti pikturoja pikërisht mbi ato filtra, se më duk shumë simbolike. Ajo mund të duket pak si aksidentale, po për mua është e rëndësishme një aksident i tillë. Kështu që kam regjistruar një portret të tij. Mhm. Kuptohet ja të bër drejt për drejt nga natyra, është si, shëmbulltyr po, e njohjeve që ti patur. Është portret idealizuar i tij dhe i vënë në një kontekst figurativ mes valëve, të cilat janë në relief. Mhm. Kjo është një medaljon. Po, unë shpesh i kthehem Lazgushit dhe poezisë ti. Madje kam them që me gjithë se kam bërë një ekspozitë të tërë për Lazgush Poradecin, dikur. Po, e mbaj mend. Dhe kam hapur, është hapur edhe në Kosovë, fill mas luftës të Kosovës. Është hapur në Prishtinë, Instituti Albanologjik kremtonte 100 vjetorin e poetit, edhe ne një grup pogradecarësh, mes cilëve të isha dhe unë, mora me vete ekspozitën dhe për t'i qenë pranë edhe në mungesë të tij, domethënë pikërisht në atë ekspozitë ka ardhur edhe Ismail Kadareja, me të cilin kam pasur një bisedë të jashtëzakonshme. Çfarë biseduat? Biseduat për Lazgushin, besoj se kanë qenë miq. Po sigurisht, po mua më është dukur pak e çuditshëm shkrimtari jon. Ai është i tillë. Pse? Ai është po aq i çuditshëm sa Lazgush Paradeci, për mendimin tim. Lazgushi ishte i tillë, ishte i paparashikuar. Vet Kadareja ka përshkruar në një mënyrë të jashtëzakonshme atë. Ça biseduat rreth Lazgushit atë kohë? Në 100 vjetorin e tij. Po unë flisnja për çdo punë. Ai më lindet kuptonja që deshte të dinte për ato që kisha bërë unë. Mm-hmm. Por nuk fliste fare. Vetëm e shihte. Edhe po, nuk isha i sigurt nëse ai shikonte ato, pasi shikonte diçka më lart. Edhe kisha një lloj dileme. Në fund fare ai më bëri një pyetje që unë nuk e prisja. Edhe më tha: "Shkruan ti zoti Kadare, po pse duhet shkruaj kur unë pikturoj? Unë nuk ka shkruar kur në mend." Edhe ai tha, mas i bëri një pauzë dhe dëgjove përsëri shpjegimet e mia. Tha: "Ti duhet të shkruash." Më tha mua, i thash më po po nuk di mirë rregullat e shkrimit edukimin e një shkrimi të vërtetë, domethënë i din të tjerë tha, do ti mjaft që të shprehesh tha. Sigurisht që kam dhuruar edhe një punë Kadares me kënaqësi më të madhe, një dimër ku ai shikonte në atë dimër shikonte shumë nga një lloj ngrice e Shqipërisë, e karaktereve shqiptare ndoshta edhe një lloj enigme që kishte qyteti i poetit. Të kthejmë tek piktura. Kush ka qenë i pari që ka pikasur talentin tuaj? Të mban mend se çfarë ke pikturuar, në çfarë moshe ke filluar? Të joshes, nga ngjyra apo nga vizatimi? Po për fat mirë, po gradeci im edhe në kohën kur un kam qenë i vogël, ka pasur njerëz të cilët ishin gur të çmuar që rinin rrotull Lazgush Paradecit edhe Kutelit. Mm-hmm. Kuteli vinte më pak këtu. Unë nuk e mbaj mend, por piktori Todi Mato për shembull ishte piktori legjendi i Pogradecit ku që të gjithë
arti jonë ze fillë dhe ka lidhje me ta. Mm-hmm. Thoma Angelia gjithashtu, një piktori pa realizuar, në pikpamje profesionale, por ai ishte një dizajnator dhe një adhurus i çmendur i kinematografisë, që ishte miku i ngushtë i Lezgush Poradesit, një adhurus po aq i çmendur i letërsisë. Edhe Lezgushi i besonte atij lidhjet e librave. Kështu që patjetër që ra në syt këtyre, në radh parë këtyre dy personave, talenti juaj. Edhe të një njeriu tjetër shumë të rëndësishme që ishte Misto Marko, Mirosh Markaj. Nipi i Mitrush Kutelit dhe doktori personal i Lezgush Poradesit, i cili ishte njëkohësisht shoku i babait tim, shok fëminie. Mm-hmm. Dhe i vinte dëndur, pasi unë kisha probleme nga do njerë me shëndetin tim, dhe ai ka pikasur. E tha, Gjergji, ky djalë jot, tha, duhet ta marrë seriozisht këtë djalë. Babai im ishte një pemëshitës, mm-hmm. Edhe unë kisha edhe një vëllan më të madh, por babai nuk më lejonte që unë të bëja punëra, domethënë që lidheshin me kasën, me lekët, me këto. Por më lindte vetëm të seleksiononja fruta, seleksiononja të bëja të pastroja gjërat në dyqanin e tij, një dyqan kret ekzotik që gjithë pogradecarët e vjetër mbajnë mend. Edhe për faktin që Lezgush Poradesi kur mbaronte xhiron e tij, bënte një dorë muhabet pikërisht në atë dyqan, ndërkohë që po. Pastaj nuk e ke pasë lehtë fillimet, ë? Së pari njëherë duhet të them që kujtoj kohën e liceut artistik si një gjë të mrekullueshme, domethënë unë kam ndryshuar komplet në kuptimin në një farë kuptimi. Pasi ndryshoi jeta ime, domethënë unë e kuptova që gjithçka tani do të ishte krejt ndryshe. Gjithçka është piktura. Po, gjithçka ishte piktura dhe kur kam vajtur për herë të parë në Tiranë sapo ishte inauguruar monumenti ekuestri, skulptura në kale, Skënderbeut në qendër Tiranës. Edhe babai im ka lënë aty pasi duhet kryente disa punë. Unë nuk e njihja fare Tiranën, tha mos lëviz prej këtu, derisa unë të vi. Dhe unë nuk e di se sa kam ndenjur aty, vetëm shikoja atë skulpturë që më ka mahnitur. Todis e Paskalit. Po, pikërisht. Jo vetëm Todis e Paskalit, por edhe tre autorëve të tjerë. Janë dhe autorë të tjerë. Cilëtun i kam njohur që të gjithë këta autorë, i kam njohur personalisht, më vonë kur kam qenë në Nxënës. Por e gjithë aventura time artistike ze fill pikërisht me Gjergj Kastriotin. Edhe për faktin që Skënderbeu kishte, babai im kishte emrin Gjergj, edhe unë si fëmijë kisha një lloj enamurimi nga Troja pikërisht, ose do të dëshiroja që edhe babai im të ishte si ai. Që kam bërë shumë piktura. Pikturën time të parë kam bërë një betejë me ngjyra vaji para se të vijë në lice, mm-hmm. Cilën e morë me vete dhe ja treguam profesor Sadi Kacelit, i cili na pritën në studion e tij, unë për të parë unë në një studio pikture të një kryemjeshtri. Unë e kam adhuruar, mm-hmm. Profesor Kacelin dhe e vazhdoj të adhuroj. Në përmjet një miku të vetë, baba im sigurovi këtë gjë dhe ai sa po pat pikturë, tha ky djalën me pa tjetër duhet të vinë në liceun artistik. Por duhet jemi edhe konkurs, fitova konkursin, përfundimisht, domethënë mbas shumë peripecive, jeton. Edhe mas shumë problemeve që ka pasur ajo kohë, fillim viti 68 që ka qenë një viti të mërshme, një viti nxjerrësh në dalje nga tratati i Varshavës, edhe shumë gjare të tjera të një rëndësie shumë të madhe, domethënë kështu politike ka ndodhur në atë kohë. Pas liceut shkon në Akademinë e Arteve. Akademia e Arteve nuk pritet mirë, pra, siç thash, 74-ën, viti i parë përjashtohesh për një vepër që vën në qendër babain tuaj dhe cilësohet si një vepër e cila ka denigruar klasën punëtore. Besoj se ka qenë moment shumë i vështirë për ju dhe familjen tuaj. Ishte shumë e vështirë që ai të më mande në shkollë, edhe unë nuk desha që ai të lëndohej nga një gjë e tillë, nga ajo që më ndodhi mua, po ishte unë nuk kisha çfarë bëja. Ishte jashtë parashikimeve. Unë nuk e kisha parashikuar. Unë isha një student i vitit të parë që konsiderohesha nga studentët më të mirë. Madje isha edhe ai që drejtoja klasën. Seancat e nudos, seancat e tjera të natyrave të morte, si thua, isha një mini asistent i asistentit dhe i profesorit ton të pikturës. Ishte një artist shumë i njohur, nuk po ja përmend emrin. Jo, s'ka që kush. Pasi ka lidhje pikërisht me dënimin tim ose me përjashtimin tim nga shkolla. Unë pikturova një skenë të cilën profesori im e seleksionovi në mes
dhjetra boceteve të paraprake që unë kam paraqitur. Kam paraqitur gjithë farë lloj skenash nga klasa punëtore, nga minierat, nga ndërtimi i uzinave, dhe, po ai pikërisht pëlqevi këtë gjë. Pëlqevi poetizmi, po, fakt. Pëlqevi, ishin tre figura që punonin, ishin kupucar, edhe unë desha të bënja diçka që lidhe me baban tim, pasi ata një fja më mirë, dhe një fja kur vinja në barakën e ti që punonin, edhe riparonin në qizmat e minatorëve, që ishte një punë të mërshme. Thënë, atje e kuptojnë se sa baba i më vonte për të më mbajtur mua në shkollë. Një kompozicion i cili në fund të tremujorit të dytë, profesori vuri 10, a imi një kurajon të shumë, konsultoj me mua, më sillte libra arti, të cilat ishin ende të lejuara në biblioteka e institutit. Dhe kur mbaroi viti shkollor, atëherë ndodhi plenumi 4. Dhe detyrat kishin përfunduar, kishin marrë edhe notat. Por një komision special i Komitetit Qendror, fare special me ekspertë të arsimit, të kulturës, me estet, ka ardhur, ka parë punët e studentëve dhe ka bërë një reprezalje. Në këtë reprezalje, duke dënuar komplet, duke pikasur të gjitha influencat e ndikimet e huaja, të grafizmit, të themi tendenca në koloristik, në mënyrën se të ekspresionit të ndërtimit të figurave, të modeleve. Afërsisht 40 student ka pasur gjithsej kurset e arteve dhe figurative, por më duke se 14 student janë së të ashtë pezulluar nga shkolla, dhe disa u përjashtuan. Mes të përjashtuarve disha unë. Ju gjdo e keqe vjen për të keqe, ka atë këqia që vjen dhe për të mirë. Ndoshta dhe kjo vepër më ka bërt një orë. U përmendët shumë. Nëse mund quhet vepër, se është një punë studenti i vitit parë. Punë studenti, por... Por mua ma kujtojnë gjithmonë, madje ma kujton edhe profesor Montazi, i cili ka qenë dekan. Drejtus, dekan atë kohë, dhe kuptohet ka qenë i ashpër, sepse diesh edhe roli ti... Ishte dhe sekretar... Ekstra artistik, dhe më thënë që... Sekretar i lidhjes së shkrimtarve. Edhe me gjitha të, a jim ka thënë që ti duhet të pikturosh në atë mënyrë, edhe nuk ka rëndësi fare se qëfar të ka ndodhur. Aty kanë kuptuar që profesor Montazi, që ishte aq i ashpër, edhe që nga do njerë, mua më ka dëshpëruar, në më thënë a ishe një artist, edhe mbetet një artist. Të kalën dhe bucetin pas. Edhe mrapa i me është vepra e ti, që unë e mbaj për me shumë respekt, pasi a i ma kalën në mirë besim, jo vetëm këtë, po është edhe një bucet tjetër, cilat a i soli në Pogradec për t'i treguar qytetit se si me ndonë a i t'a bëj monumentin e Lazgushit, edhe ne kemi bërë një diskutim masiv qytetar këtu, ku unë isha një eksponent, pasi kam një orë e Lazgushin, një fjën dhe profesorin, edhe përfundimisht është saktuar një nga ato bocetet e profesor Montazi, dhe a i bëri monumentin. A ju që pa më bëm për shtypje është fakti se ishit në kulmin tuaj, preferoheshit, ishit një ndër studentet e preferuar, artistit të rinjë me të arme të mirë, por zgjodhët për të ardhur dhe për të këthyër në qytetin tënë, nuk e deshe Tirana. Pse? Nuk mund të themë... Ma dike që në dhe pjesë e mozaiku që... Po, pa tjetë. Pas 22 vite shu restaurua. Po. Keni pas dhe disa kërkesa për monumente shumë të rëndësishme, apo jo? Që të themë për shëmëllë që unë nuk e desha Tiranën është një... Do të thesha një gënjeshtër të madhe. Ne të gjithë e deshim Tiranën. Edhe unë vazhdoj të dua Tiranën. Unë jam rritur në Tiranë, dhe thëmë unë jam edukuar e ti. Si mos e desha unë Tiranën. Problemi është që jeta është shumë komplekse, nga një zgjedhje kaqë... Nuk ishte kaqë luksa të resh për të zgjedhur. Edhe nuk ishte gjdo gjë në dorën time për të zgjedhur. Unë kisha familjen time, kisha problemet me familjen time, kisha shumë hale dhe kisha dhe ritmin e jetës time. Veç asaj, nuk duhet haruar që qyteti im ka pas një jetë shpirtërore, një jetë që ishte e pasur përtej asaj jetës socialiste, përtej ati optimizmi të proklamuar në mënyrë zyrtare. Ka më shumë egzotizëm. Kishte një dimension shumë të thellë. Ka egzotizëm nëpër periferita ose në qytetet, apo jo? Po, dihet që shumë talente gjallojnë dhe dalin nga periferit, dalin nga pamundësit, dalin nga kufizimet.
Nuk janë mundësit ato që krijojnë artin. Mund të them për shembull që periudhat më sklavëruese për njerëzit kanë krijuar artet më të mëdha, si apo jo perandoria romake, perandoria bizantine, arti i Orientit, apo jo çfarë kanë qenë, despotizma. Padyshim që po. Por më pas bësh pjesë e mozaikut të fasadës së Muzeut Historik Kombëtar, i cili tashmë është restauruar dhe besoj se ju vjen mirë, se ju keni patur kërkesën që ai mozaik të restaurohet dhe të rri ashtu siç është. Jo vetëm që më vjen mirë, po ndihem krenar. Ndihem krenar për të paragjykimeve që mund të kihet për një vepër, edhe për te diskutimeve që mund të bëhet, debatit të hapur për mbi artin edhe mbi raportet e artit sotëm e artin e dikurshëm. Ajo është pjesë e jetës edhe e zhvillimit të artit në Shqipëri. Ne nuk mund të nuk duhet të çpikim një traditë. Ne duhet të pranojmë atë që ka ndodhur. Edhe ajo që ka ndodhur ka qenë ideologizuar, e politizuar, kuptohet ka qenë edhe psuan shumë artistë. Po, Edison sigurisht, sigurisht. Unë e kam njohur Edison Gjergon. Di që ketë një pikturë, një vizatim ti, kujtim? Po, kam një pikturë ti, të cilën ma ka lënë shoku i ti ngushtë, që ishte Thoma Angjelia, Thomaj, miku i Lazgush Paradesë. Max Velo, ishte pedagogu juaj, miki ngushtë, ku këtu janë gjithur shumë viseda, po jo. Stacioni i ti, para se të shkonte në Dardh, ishte ky. Po. Ishte studioja juaj. Ndjehem, vjen shumë keq për profesorin tim edhe unë kam darë shumë gjëra me të, jashtëzakonisht intime. Ngadonjëherë, më thën, kam përjetuar atë dramën e tij të një lloj rrëfimi të pa imagjinueshëm ose jo të rrëfyeshëm. Cili ishte drama më e madhe, Max? Edhe më ka ardhur shumë, më vjen shumë keq për këtë. Edhe drama më e madhe e tij që nuk mund ta suportonte dot. Është që atë çfarë të tjerët artistët profesionistë që kanë studiuar Akademinë e Arteve dhe që ishin diplomuar të tillë, edhe kasta e atyre që qeverisin artet, domethënë nuk e njifte atë për artist ose për buste. Ishte gati më madhe se vetë burgu kjo. Këtë gjë nuk mund ta. Vimbje më madhe se vetë burgu. Po, është e vërtetë. Është shumë e vërtet. Madje edhe kur bëri ekspozitën e fundit të tij, jo të fundit, po të parafundit që bëri në Galerinë Kombëtare, ishte i dëshpëruar që nuk kishte reagime ndaj artit të tij, ndaj jetës së tij, ndaj personalitetit të tij. Le të thonë çfarë të duan, mjaft të thonë diçka për mua. Ai e deshte një gjë të tillë. Unë kam shkruar në mënyrë modeste. Unë kam analizuar sipas mënyrës time artin e tij. Të kthem tek piktura juaj. Keni bërë shumë ekspozita, së fundmi, edhe në Gjermani. Është mirëpritur dhe vazhdon të jetë ekspozita hapur. Keni çuar një cikël të tërë pikturash. Dua të grish pak si mora ato emocione. Dhe si erdhi ftesa nga pikurisht nga një galeri që kanë ardhur kanë bërë një vizitë në studio tuaj, apo jo? Po, është vërtet. Këtu ka qenë kryetari i bashkisë së Vismarit, një qytet që i ka përkitur, po, mesjetar, në veri në detin Baltik, që i ka përkitur Gjermanisë Lindore, dhe ata kanë bërë një binjakëzim me Pogradecën, ose më mirë themi, ishin në procesin e bërjes të binjakëzimit, dhe kur kryetari i bashkisë pa pikturat e mia, pa edhe shtëpinë time, gjithë koleksionin, pa edhe fatin e një artisti, domethënë që është në qytetin e tij, mund të jetë dukur interesante. Dhe ai më vonë ka ardhur me një kuratore të muzeut të Shabel të Vismarit, e cila përcaktoi edhe koleksionin e pikturave, cila më ka bërë shumë përshtypje koleksionin që ajo ka zgjedhur. Çfarë përcaktoi? Ajo ka zgjedhur gjëra tepër intime, domethënë që lidhen me familjen time, me gruan, me vajzat e mia, që lidhen me nënën time, që lidhen me disa rrethana të papërsëritshme, me jetën periferike, me një jetë të veçuar, me njerëz që nuk janë në një aksion të çuditshëm, por që riprodhojnë jetën e tyre. Shumë edhe intimitet. Edhe tjetër ka të artistit. Po, kanë ata panë edhe
më pan mua në disa anë, jo vetëm si piktor, por më pan edhe si një grafist edhe si një vizatus. Që i ke të gjithë elementet? Po, që unë i kam këtë edhe gjë. Edhe mozaikun. Ajo e kuptovi, që unë kisha një priret fort ndaj vizatimit, edhe më kërkovi që zgjodhi disa vizatimet, cilat unë i kam bërë kur kam qenë student në vitin e dytë. Kemi bërë aksionin në metalurgji, ndërtoshe e kurudha brenda metalurgjisë. Unë kam bërë shumë vizatimet të furnaltës, të ndërtimeve, të konstruksioneve. Dhe ato në një farë mënyrë na prezantojnë me një botë jo të zakonshme, nëse ishin konstruksione gati abstrakte dhe ne na pëlqente shumë kjo. Aq më tepër që disa si puna ime e njihnin edhe këtë eksperiencën e abstraksionit, edhe të deformimit të formave, edhe të kubizmit, edhe të volumeve të egzageruara. Dhe ajo deshte këtë cikl me vizatime edhe për dëshmi të industrializmit të dështuar të Shqipërisë. Sa ju është një vënd, mos gaboj, që e bën industrinë e avionëve si... Po, ajo është një vënd portual, është një qytet ku prodhohen anijet e tonazhit më të madh në botë të transportit transoqeanik. Unë pata mundësi të vizitoj një muzet i jashtëzakonshëm atje, që lidheshe me katër argumenta. Argumenti tokë, ajrë, ujë edhe zjarë. Ata kishin ndërtuar një qytetit tuaj. Një muze ku kishin inkorporuar gjithë traditën e tyre industriale në të, të prodhimit makinave, të prodhimit të lokomotivave, të avionëve, ata kanë që prodhus avionëve të ushtarak, edhe avionave civil. Ju përfaqësoja vetëm pikturën time, por përfaqësoja edhe qytetin tim. Kështu që kam marrë një emocion shumë të madh. Gjë e veçantë që mund të them është që një grup artistësh profesionist që drejtonin një galeri, ne mundëm të shkëmbem eksperiencat tona. Ata ishin shumë kurioz për të ditur fatin e një artisti, historinë e një artisti që ka jetuar në dy periudha, po veç pas të periudhës komunizmit, cilën edhe ata e kishin kaluar, por që ndanin në eksperienca të ndryshme. Ne kemi qenë më të rrisnuar. Po, sigurisht. Më të ndaluar. Sigurisht. Edhe u bë një bashkëbisedim te interesant. Se ne e cekëm pak më herët, ju e keni hasur shpejt, le të themi, edhe censurën. Sepse një lloj forme edhe ndalimi i punës, pezullimi nga shkolla është censurë. Po, pikërisht. Po, sigurisht i kemi provuar, por mendoj për shembull që pse jo? Mund të duket pak paradoksale. Po mund të them për shembull që censurimi i artit në atë kohë, atakimi i artit, kufizimi i lirisë, ka prodhuar një lloj cilësie në një lloj niveli të një lloj shprehje të caktuar artistike që mbase momentalisht nuk jam në gjendje dot ta them, por që i përket një debati që artistët shqiptar duhet ta bëjnë. Që s'po e bëjnë? Që është i munguar dhe që duhet ta bëjnë, edhe që profesori im i ndjer Max Velo e dëshironte një gjë të tillë. Shumë e ka dashur këtë debat mbi veprat e artistëve. Dhe duhet jenë të hapur, të tregojnë eksperiencat e tyre, dhe tregojnë ndryshimin e vërtet edhe evoluimin e artit. Sepse sot ndodh një gjë që ka shumë artistë të cilët nuk duan të identifikohen me atë periudhë. Gjë që unë e konsideroj absurde. Duan të transformohen në një mënyrë të tillë, si thua, të klonohen. Është e pamundur. Po, mbase, po jo vetëm që është kreta pamundur, po mendoj për shumë që rrezikohet vepra e tyre, për të qenë një vepër serioze. Unë dua të zbuloj disa detaje se s'mund të rri që të vinë në një studio piktori dhe mos të zbuloj edhe punët që janë duke u ngjisur. Prapë Skënderbeu. Po. I lidhur më shumë me këtë figurë. Nëse, dgjoj, unë duhet të them më shumë. Po, je duke bërë gati ekspozitën. Unë jam edhe një grafist, jam edhe. Patjetër, për atë mora këtë pjesë, ne kemi edhe në litografi që është edhe në është edhe në dras, apo? Po, unë bëj, unë incizoj në dru. Më thënë, grafika ime i përket grafikës parë që ka prodhuar shtypin e shkruar, që lidhet me Gutenbergun, me Nürnbergun e famshëm, me Albrecht Dürerin, me artistë,
mesjetar ose të fillimit të botës së re. Këtu jemi tani, në këtë shenjë dhe në këtë prag ekspozita. Unë jam duke bërë një libër ambicioz ose një ekspozitë ambicioze për cilën kam vite që punoj. Po ilustroj historinë e Skënderbeut në ndoshta në 50 faqe grafike, flet grafike. Të gdhendura të gjitha në dru. Në dru. Po, edhe shpresoj që ta hap në një jubile që lidhet me një datë caktuar. Me fanolin? Besoj se aty ke marrë sfondin. Po, nga historia e fanolit, historia e Skënderbeut fanolit, ka marrë të gjitha episodet. Biles edhe episode jo tipike, në që jemi mësuar ne t'i shikojmë nga historia e Skënderbeut. Po tash, ky është heroi im. Edhe unë e dua shumë veprën edhe jetën e Skënderbeut. Pasi, mendoj që trashëgimia historike edhe identitare e këtij njeriu është guri themelit të identitetit tonë si komb, pa cilin ne nuk mund të kuptohemi. Është vërtet. Kështu që të shpreh sentimentin ndaj tij, ndaj historisë së tij është të jesh pjesë të flasësh mbi vendin tënd në mënyrë të thellë. Dhe është e bukur që një ekspozitë e tillë ke menduar vendin ku do bëhet, në Tiranë apo në Pogradec, apo në të dy qytetet. Jo, mua do të më pëlqente të kjo të ndodhte në Tiranë. Do më pëlqente që të së pari të ishte në Muzeun Gjergj Kastrioti, në Muzeun Kombëtar, sigurisht në Muzeun Kombëtar ose diku tjetër, në një galeri, por unë nuk jam shumë, si thua, i azhurnuar me mundësitë e galerive. Edhe se sa ta e ndë gatshëm për të pritur artist në një moment caktuar. Vlerësoj ku çdo cep të Shqipërisë. Unë sa po bëra një ekspozitë një vit para. Kam hapur një ekspozitë në Galerinë e Fierit. Po, e ti? Galeri të cilën unë e çmoj shumë. Pra, e rëndësishme është të prezantohen veprat. Po, pa tjetër. Edhe sfundmi edhe këtu, po ekspozohet fondi Galerisë Kombëtare të Arteve. Dhe është gjë e bukur, besoj. Që ka nisë me Mion edhe bashkosit e ti. Po. Vendi jonë nuk duhet të krijoj kontraksione për ndaj artistëve. Ata duhet të jenë të lirë që të rrëfehen edhe të shpjegojnë gjithçka. Jo të ndjehen të kufizuar edhe të anashkaluar. Sepse është më shumë rëndësi ajo që ata krijojnë. Mendon që në një lloj forme ky qytet të ka dhënë shumë? Po. Dhe nuk të ka penalizuar për qenë më në qendër? Mendon që nuk do kishe krijuar në këtë formë dhe kështu, nëse nuk do kishe jetuar në Pogradec? Po nëse do kisha jetuar diku tjetër, nuk do të dëshmoja për këto gjëra që kam dëshmuar deri tani, edhe që pres të dëshmoj për gjëra të tjera. Dhe si mundet të ikte pa një dëshmi gjithajo që ndodh këtu? Është gjuna, mendoj. Dikush duhet të dëshmoj. Shqipëria nuk është vetëm e qendrës, edhe e egoizmit. Gjithë që ka ndodhë atje. Kemi bërë dhe një ekspozit periferia, ka që në Galerin Fab. Po, është e vërtet. Kështu që periferia ndo njëherë ka aqë gjëra të bukra dhe magjike, që ka nevoj të vijë në aksin e qëndrës për t'i parë dhe tjerët. Po kjo është një, mund të shndërrohet në një bisedë filozofike, cila është qendra dhe cila është periferia. Po, han diskutim. Nëse mund të quajmë qendrë për shembull në Parisin, Londrën, edhe New Yorkun, edhe Berlinin, fjala vjen në Romën. Atëherë ne i bie që të jemi periferi. Pastaj varësisht nëse Tirana është qendër, ne jemi periferi, por mendoj që kanë një rëndësi të pa imagjinueshme dhe të domosdoshme, që në asnjë mënyrë nuk duhet anashkaluar mjeshtrat e vegjël të provincave, qoftë edhe të fshatrave. Në kudo ku jetojnë artistë që kanë lidhur jetën e tyre me atë vend, edhe që ai vend ka implikuar artin e tyre, jetojmë në kohën e turizmit, Shqipërisë së hapur. Nuk mund ta kishim imagjinuar një gjë të tillë. Kështu që gjithçka vlen të tregohet, pasi është jeta jonë. E vërtet. Gjithmonë kemi synime, dhe se cili në profesionin e vetë ka një qëllim të lërë shenjën e ti. Po. Sa të rëndësishme ka taso këtë? Unë e kam shumë të rëndësishme, se për këtë po punoj gjithë jetën, por nuk është ky motivimi vetëm, në që unë duhet të lepë pa tjetër një shenjë. Jo,
Jeta që bëj unë këtu, në shpinë time, ku më kanë lindur, edhe në qytetin tim, ku njohë gjithçka, është ajetosh jetën në mënyrë fare të thjeshtë, edhe fare të zakonshme. Pikërisht kjo gjë, kjo mënyrë të jetuarit jetës, duhet, mendoj unë, duhet të krijojë një artë, po aq të natyrshëm sa që është vetë jeta. Sepse nga do njëra arti, sigurisht që arti është një simbolik e jetës, arti është një përfaqësi e gjithçkaje që ndodh në jetën njerëzore, është një simbolik. Por njëkohësisht duhet të jetë edhe aq e vërtetë, sa që është ekzistenca e njeriu, përditshmëria dhe rëndomësia e tij. Kështu që dimensioni, ajo madhështia e artit, historia e artit ka treguar për shembull qëndron të thjeshtësia. Që bëja për shembull po përmendim këtu Vincent van Gogh, i cili me një thjeshtësi ekstreme, i panjohur fare nga bota, që bëritë poshtë lart në përfusha, në për rrugica, i anatemuar dhe ai arriti të bëjë një vepër. Edhe me që kemi fjalën tek ky, un kam pasur fatin të vizitoj vendin ku ai ka vrarë veten, edhe ku edhe dhomën e tij ku dha shpirt, edhe gjithat fshatin ku ai kalovi 6 muajt e fundit të jetës së tij. Edhe ajo që mendonja ishte si ka mundësi, domethënë që një vend kaq që për një njeri tjetër nuk desha asnjë gjë, për atë ajo ishte një minierë jashtëzakonshme ku ngjizi gjithë ato vepra. Cili është mesazhi që e prezi të rritë artistëve të cilët duhet të kthehen në periferi apo të qëndrojnë në qendrën ku ato arsimohen? Mesazhi që mund t'i jap unë, nëse mund të quhet mesazh, është njëra e para njëherë të mos identifikohen. Të denaturalizohen. Po. Të mos klonohen, edhe mos fitojnë identitet të ri. Absolutisht. Dhe bëjnë nga bimë fatal. Duhet letë modernizohen sa të duan, por prindrit, originën, edhe originën e largët të tyre, nuk duhet harojnë. Edhe duhet të rrëmojnë në originat të tyre. Pasi arti nuk i takon vetëm të ardhmes. Arti i takon edhe të tashmes, po arti është një dëshmi e gjithçkaje që lidhet me të kaluarën, me të tashmen edhe me të ardhmen. Arti e ka aftësin që t'i ngjizë të tre këto dimensione brenda vetes. Me këtë mesazh kaq të bukur, e mbyllim dhe këtë pas mesnat. E nisëm ditën, buzli qenit, e mbyllim me biseda shumë të këndshme e filozofike në studion tuaj. Falenderoj shumë që na hapë dyert e studios dhe ishte shumë kënaqësi që ndam së bashku rrugtimin tuaj artistik. Dhe jo vetëm, por dhe kulturën e këtij qyteti. Lontina, unë falenderoj juve sinqerisht, do më thënë që keni marrë rrugën nga Tirana, keni ardhur këtu në Pogradec, dhe shpresoj që t'jeni ndjerë mirë këtu në qytetin tim, edhe ju uroj të vini gjithmonë. Kjo ditë është, janë ditë bukura, edhe për faktin që në galeri kemi edhe një ekspozit shumë interesante të galerisë kombëtare të arteve, ku kam mjeshtra të mëdhenjë të njohur si Mio e të tjerët. Kështu që është një gosti për ju kjo. Unë falenderoj shumë. Faleminderit shumë.